Prania e Shqipërisë në forcën e stabilizimit, në atë që u diskutua dhe u bë dje në Washington, do të jetë edhe me forca policore dhe ushtarake në dijeninë tuaj dhe nëse do të ketë forca policore, a ka përcaktuar se sa policë do të jenë të angazhuar atje, gjithmonë nëse është e vërtetë? Unë nuk kam informacionin konkret sot se patjetër që angazhimi i Shqipërisë do të jetë ashtu siç edhe deklaroi kryeministri Edi Rama dje në mbledhjen që u bë në Washington. Patjetër që kontributi i Shqipërisë do të jetë ashtu siç kërkohet, në ndërkohë sa i përket numrit të efektive apo ndonjë qasje tjetër për të mbështetur të gjithë partneritetin edhe angazhimin e Shqipërisë në bordin e paqes, do duhet që ta vlerësojmë në ditët në vijim. Por angazhimi do të jetë maksimal dhe sigurisht duke garantuar edhe mirëfunksionimin e institucioneve tona dhe duke garantuar pastaj edhe partneritetin dhe angazhimin ndërkombëtar që Shqipëria ka në area.